Zoti Ukshini, si pas informacioneve të fundit që vinë nga bashkimi Europian, me gjasë që është e urës e ibrit do të shkoj në dialog. Është ky një lajmë i mirë apo i keq? Si thua, është një pyetje ndoshta më të vështirë që më ke bërë. Por mendoj që nëse shkohet në dialog për urën, atëherë mendoj që kjo është në optikën time është një strategji e Bashkimit Evropian vetëm për përfituar kohë, sepse Bashkimi Evropian kishte një detyrim publik, kishte një detyrim edhe kontraktual, në kuptimin që ishte një marrëveshje në vitin 2015 që është bërë në Bruksel, dhe në vitin 2016 duhej që Bashkimi Evropian ta përfundonte riparimin e urdhë dhe të inauguronte. Shkurja në Bruksel mua më duket si aja të lenovela e për dinarin serb dhe vetëm sa për të pitu kohë dhe për të mirëmbaj. Por bruna, diçka të regon kjo, ftesa e Bashkimit Evropian për të diskutu për urë në Bruksel, në kohë kur e kanë bë atë të famshme atë marveshën e urit në mars 2023, të regon se kjo dialog ka fitu karakter komek dhe kjo dialog në këtë mënyrë ka dështu dhe mbi gjitha unë mendoj që kjo dialog nuk po i përmbush pritjet dhe synimet të cilat i kishte përcaktuar rezoluta shtatorit të vitit 2010. Dialog ka qenë për normalizimin e raporteve të Kosovë-Serbi dhe jo për çështjet e trafikut, as për ura, as për mole, as për liçej. Nëse Bashkimi Evropian mendon se kjo ura ose e ura tjetër do të hapet, atë mos hapet, do të pyesim fuqishin, kjo është pak të zë për te imaginatës time 16 vite pas pavarësisë. E qartë.